Ndodhimin e fshatit në Bot, fshati I cili mes shumti njihet për shkak të problematikave dhe përmbytjeve ndër vite, por nga ana tjetër shumë pak për investimet e kryera. Një sektor në të cilin ky fshat ka tepër nevojë është edhe ai I infrastrukturës. Kjo është rruga e brendshme e fshatit Obot. Prej vitesh I është nënshtruar amortizimi të vazhdueshëm. Kryeplaku I fshatit Obot Gregor Pema tregon se disa herë banorët e kanë shtruar vet rrugën me zhavor, por sërish rreshtet e shiut e kanë ngryer atë. Ndaj duhet një asfaltim I plot. Kja rrugë është rruga hin rrugë kryesore e fshatit Obot. Këtu lidhe 1000 dilim tokë. Edhe borën vetëm për kësaj rrugë. Edhe kja e kanë shtruar tre herë në si familje. Unë në Londri edhe një shok I emi, si asë është në Italië. Ja kanë ashtu të rjerë. Ja kam bo kërkesën, ja kam që kryetarit administratorit zonës, edhe më ka thonë të ta qëjnë në bashki, edhe të në zjarën të efën të ashtrojmë këtë rrugë. I kam kërku me shtru me qako, se këtë zavi o bojti dhe shumë im, edhe I kërë bini shina lagohet, edhe I Na kena 30 vjetë si ashtrojmë vetë këtë rrugë, si familje. Kërë në kanë disa familje, kërë në qitë pare, në karo malet. Ta tre rrate fundit, Në karo ma shumë. Është në të rrugët më të rëndësishme për dietre a familje të Obotit, pasi e bën lidhjen me zbanorve, ndaj apeli e shkon për pushtetin vendor, por edhe e këshillën e qarku të Shkodrës, që të kthejnë syt nga banorët e fshatit Obot, veçanërisht për investimet rrugore.